E tani miq, do të vazhdojmë tutje me bombonin. Ju thash në fillim që sot do të keni mundësi të mësoni gjithçka për dizajnerën e re në mosh, por që jo e re edhe për faktin që tashmë ka bërë një emër në fushën e modës. Është kjo Lia Stubla, e cila në reportajin Lifestyle do t'ju sjellë gjithçka për rrugtimin e saj deri në majat e karrierës së saj, deri tek sukseset për cilat, të cilat në fakt ajo i gëzon sot. Mendoj që jam mesazhi më i mirë për krejt çikat me një kuandrën e vet, edhe që mundën me realizu secilin ëndër që kanë. Kisha shumë të më thonë që unë e kam edhe trashëgimi prej nonës, pati është që nona ka qenë shumë meraklike, edhe çdo herë ka punu veshje për vete. E më mend qysh e vogël kur jam kuonë, gjithmonë si jam bo rehat, kam marru sene për vete, më ka interesu gjithmonë pjesa ku ka me qepë, me kriju, më ka interesu me për cilë gjyshen, sa ka marru me krabza të në kohën, po flasë kur hala nuk jem kohën asë në shkollë. E gjithmonë e këm pas problemin me babin që më ka thonë, ti duesh me kapë më mësu, le këto sene, nuk jem për ty. Ti nda babit për nëjësha, u më nëjësha më mësu, me realizu qatë. Se së një sharahat e disha që këm diçka me qitë jashtë, po hala nuk e kësha gjithë vetën se për qa është u bo fjallë. Qdo vjetë ka vazhdu më rritë dëshira sa ma shumë edhe kom fillu me kuptu se qka sakt është Lia edhe kush është Lia. Kur jam konë, është taj qdo klasa e parë ka mujtë më konë, kom pas fatim prapë që gruja agjës ka qenë një prej rrubaqepseve matë mira në vend edhe ka pas shumë punë, ka qepë të stana vazhdimisht. Unë kom shku të ajo dhe të në kohën një mësu qysh është me qepë ndorë, ka interesu pjesa, qysh kam pjesa e provave, qysh vinë klientat. Dhe me thonë shumë e vogël, unë jam kom pas interesim të hatashëm për atë pjesë. Edhe shumë mirë o konë kër një herë e kom qepë një festan ndorë, dhe kardha e klientja e ka përvu, një më kur njeri majlumë të në botë, kom e nuk qënë e kom kryu krejt atë pjesë. Bëlqej ke kure nisha të i tregu në anës temë për pjesën e detajeve, qysh Lias pëlqen edhe është shumë meraklike edhe pëse është shumë e vogël, shumë mirë po që i pëndorë edhe është pjesë që i pëlqen mundët me zhvillu. Ngoj shatin dhe atë dera që ashtu i thonë se më interesej këtë që apo menon mësusja jemë që atë ko. Kështu që kom vazhdu me punu, kom vazhdu me bo qanta më ndej, kom me ndu që e gjeta që apo du, unë e jëmë dizajnire qanta. Shkolla fillore komplet ka qenë kur edhe në shkollë që të erë studentëve të klasës, qikave të klasës, ju marë isha qanta, vizatoj isha qanta, e kom pas një fletore me qanta, me skica. Kom menu që feks që ajo është Lia, një dizajnere e qantave. Edhe vazhdimisht kom punu kesh kërkesa që më lëpshin qikat e shkollës dhe ishin me pas një qanta tamën, që ku ndjenja me mira në botë. Mani, për me diplomu në fashion design, o ku një andër pak e qëdeqme, të unis për faktit që asë kemi pasë shkollë për fashion design, kom shku në shkollën e muzikës,
qezgzade janë Ferizaj, të e marë parasysh që edhe muzika është pjesë e artit, edhe kisha mujtë me thunë që më kanë ndimu shumë, se edhe aty të ndimon me zhvillu kreativitetin. Sa kam qenë shkollë muzikës, kom fillu mani me pjesën e fustanave. Tu i pa kolegët e mija si solo këngëtare që më pëlqejke shumë të regojshin, më pëqin fakt prej me e lëpshin ideja për koncerte ose gjithmonë lëpshin diçka me dizajnu lija për to. Bëjshë askica vazhdimisht, komplet pentagramat i mi kanë qenë me fustana. Profesorat si ngonë shumë t'lumë tërë me mu, se kur ata kanë zvigu diçka unë të nkonë jëmë kënë të vizatu edhe t'u surprizu me vetën, wow, du një ide shumë e mirë. Kështu që kom vazhdu me zgjënu idejnë tem, e kom pa që nuk është lija veç për qanta, lija mundet me bua dhe fustana. Kam fillu kërkesat, problemi u hap shkolla e Design Factory-t. Unë isha të punu, kom marrë me punu me një butik, e kom majtë butikon, edhe të në kohën edhe gjatë butikut e shumë me rëndësi që mu më like për shtypje gjithë shka rrët pjesës më butik. Nuk eshte që bëjsh aveq punë, ose indimoj shatezës që ishë butiku i saj edhe ajo nuk eshte në Kosovë, u vjusha unë me majtë, po ishë punë që unë e bëjsha me shumë dashuri, shumë detajiste, me në dispret që a me kry shkollën, me shku në butik, mi rendit varsët, më pengoj kjede nëse nuk ishin me një vi, nuk ishin drejt. Dhe isha gjithë shka më kumë perfekcion, më pëlqekja ju pjesa më ndru kuklat, do të ke dy herën dit i ndrojsha kuklat, më pëlqekje stylingu, më pëlqekje kur vike koleksion i ri, më pëlqekje gjithë shka që ka pas të bëj me veshje, edhe me butikon, pështu që e bëjsha me shumë knaci si pun. Më ndej kur u hap Design Factory, financiarisht kushtet familjare kanë qenë normale, të e marë parasysh që fakultetet e artit në përgjithsi, sidomos këto që jënë privat, jënë ma të shtrejta se qytetit nuk ka pas për fashion design. Design Factory ka qenë një prej shkollave e para, po dhe e shtrejt. Kështu që kam ujtë më kona shta i një antre pa realizushme për mu, edhe prej krejt dëshirës madhe që e kom pas për me përfundu. Vazhdova me punu, e mira ishë që unë nuk e kom pas talent vizatimin. Vizatimin e kom e të mësume, unë e kom krijimin talent. E di që apo du edhe e di që shbohët, po në skic nuk e kom pas të lindun. Në butikun ku puna isha, kapun ka qenë një atelea e një piktorit, për fat temin. Edhe bazën, në cëjke, sa isha une në butik, aje pa që une jam shumë emocionume, jam për fashion design, pëlqen shumë, edhe besoj kemë talentin, si krejt njerës që më njefshin, që besojshin që une më ime pa sukses, se gjithë mund kure do një punë shumë, është e pa mundun pa pas rezultatë mirë, edhe filloj me mësu. Të më thonë të njëtë në kohë sa punoj isha une dhe i krysha kursin për vizatim, vijat e para. Tash fati, kur tash ta me kry shkollën e mesme, u kry gjyzjetori parë, ndodhe ajo me bukra ku u përmirësun shumë mirë kushtet financiare në familje, që mu më mundësu me regjistru, të me thonë mundësia rasti parë për babin, ka qenë te duhësh me shku me parët e para që i bëjë unë ma shumë, ti ki me shku me regjistru fashion designin, se që ajo jetë e. Edhe ka pas beshqim shumë në mu, edhe jo më regjistru, prit që amë më thirë në provim pranus, kur më kanë thirë edhe më kanë thonë që li ati e studente e fashion designit, është emocioni më i mire që e këmë pas në erë njëtë, kur menojnë që është një andër që ti së mund është me realizu, edhe të thirën thonë që ti tash mund është me një këtë studimet, se ka qenë e pa realizushme deri momentin e fundit. Kështu që kom kajtë shumë për gëzimit edhe nuk më shumë besu që më në fund, une kom e një këndrën tëmë, kom e realizu edhe kom e japë maksimumin. Kështu që të e marë parasysh që një njëri me një andrë qika qëtë madhe, edhe një qik me një andrë qika qëtë madhe që nuk është një qik e milioneret, asë një gru e milioneret, nuk është letë për me mëri, me realizu edhe me pa vetën fiksë në pikën ku ti ke dashtë,
nështaj edhe ma herët se që teke me një. Ka pas vështirësi, po nuk jam dërzu asë njëherë, edhe e ma e men brushurat kër i ko marrë të fakultetit, qatë që nuk disha që atë duna me bo, që a me mësu, a që atu brushura i kom ledzu 10 herë, 20 herë, me nëjsh asë që aty kom e gjithë, diska. Shtu që kër kom fillu fakultetin, sigurisht jem ku një prej studentëve që kom punu mas shumëti, jemi ku një grup i studentëve që non stop kemi punu, kemi pasë edhe qelësën e fakultetit, jem ku një ajo studentja që kom flajt në shkollë, e kemi pasë bukvalisht, kom flajt i organin e kom pasë në fakultet, ka pasë raste kur kom punu dhe rim 5-6 në nxes, edhe kartë profesori më ka thonë, Lia më kanë zonë gjumin ashtë taj qatë herë, kur aj ka vy me fillu ligjëratën, ka thonë, Lia, a më nëshë ma liru klasën, sonë që tash janë njëse, da është më quënë me liru klasën. Kom punu jashtë mase, kom punu kur nuk kom thonë që po e di qëta, dhe pse kom fillu shumë herët me qepë, edhe pse të regova që shumë herët kom fillu edhe e kom ditë vetën se ku për kasë. Prapë kur jam regjistru në fakultet, jam njësë prej asaj që unë zbi kur gjo, edhe pe marë më të mirën, edhe pe marë krejtë që ata që më duhet. I kom susanët prej fillimit, s'kom pritu asë njëherë, ju kom dimu shumë kolegëve, sidomos të vitit një gjeneratës të partë zanjerave që kanë qenë, se unë jëmë gjeneratë e dytë, ju kom dimu mi realizu veshët, ju kom dimu kër i kam pasë koleksionët, ekspozitat, kemi qenë ekspozitat e njëta, unë si një e unë të përpunë, sigurisht që i kom kry shumë shpejt, punimët e mija i kom realizu 3-4 ditë, i kom hegale, ma ne jo marë me gjeneratën që në koma të ndaj si asistente, ju kom dimu të në konë. Së më ka pengu dhe nëse ato që në koma të ndaj se unë më kanë jep me hekurozë, më kanë jep me shkepë, më kanë jep me kepë ndorë. Unë e kom shiu se cilin punë, se cilin moment që ka pas bëj me fashion. Që ajo më kanë dimu në ashtaj edhe jo më workaholic e lindur, se nuk në gjina të punu kërë, më kanë dimu edhe pjesa e fakultetit që më halon shprehin për me punu edhe natën, edhe me pas prioritet kër është një punë më kry, duhet më kry, s'ka lidhje, aske hunger, aske flajt, aske pi, duhet më kry punën, puna është prioritet. Qatë sen e kom zhvillu sa kom qenë fakultet. Ma ndej kur u kry fakultete, sigurisht që përfundova me një sukses lartë, një prej studenteve ma dalume, se gjithmonë kur punon shumë edhe vlerësohet puna juve, u hapë For Idea. For Idea ka qenë një prej brendeve të parën Kosovë, ku unë prej 4 studenteve që kanë qenë gjenerata e pare dizajnerave. Unë vazhdimisht kom punu me qikat, edhe sa jëmë kohën studente, ju kom dimu normal që unë jëmë vimu kohën si praktikante gjithë shka që o qelë, se s'kom pritu me punu dhe qa kom pa që ka mundësi për punë, unë e kom shfrydzu rastin. Kur kom diplomu, mas 2 dite që e kom kry fakultetin, nuk ka ofru puna si asistentja e panë For ID, që për mu kohën shumë e rëndësi. Kom fillu punën, For Idea u kom mundësia që më ka njëftu me artista, kom pas mundësi me punu me produksione, aty edhe kom njëftu Dafina Zeqirin me ekipin Amazing Girl. Ka pas një veshje tash unë si asistente, o dasht me bo një outfit për atë videoklip. Edhe ma kanë lion mund dorë, se një pëshin që une nuk jëm rahat edhe nuk jëm që muj me shkuve që në set me këqyra po qelet dhishka, une du ma shumë me jatë. Më kanë lu një skenë të klipit me bo. Edhe kom bo atë veshën me pëmbe që o konë. Edhe i ka pëlqy edhe Dafinës edhe u pëlqy shumë si outfit. Më ndi kom vazhdu me punu dhe me artista tjerë, si asistente e For ID-së. Fatkecisht, a i venu më bëllë. Tash, babi, ma bo një dhuratë mu, një maqinë për bikindje, edhe një maqinë që e kom kry fakultetin. Edhe më tha që
unë e deri qëto e kom bo për ty, ta shte që a bënë ma shumë, krejta shte jotja. Edhe kisha mujtë me thonë që jam njeri maj lumë të në botë, se unë jam shumë e fiksume me babin, edhe kam lidhje shumë të ngusht me babin. Jam njeri maj lumë të në botë që nuk e kom lunë që aty ku ma ka lunë babi, po e kom pru shumë ma shumë maqina, shumë veni maj madhë, shumë ma shumë punëtor, shumë ma shumë fustana, edhe gjithë shka e kom trepishu. Kështu që për që të sen, jam shumë e lumëtër edhe për mu është arritja me madhe që babi tem nuk i ka shku dëmë asë një cent që e ka jepë për mu, po unë e kom realizu andrën edhe e ka pa që ja ka vlejtë gjithë sakrifit që e ka bo për mu. Kom vazhdu me punu në banesë fillimisht. Për pas maqinav edhe që mi bleti babi edhe ma paguiti fakultetin, Mërite, faktikisht, me ma bleje dhe banesën. Ta shunë jetë isha vetë. Edhe shfrydzova banesën, kisha dy dhoma që i jepësha me qëra për studente, edhe një dhomë vogël ku kam flejtë unë. Qatë dhomë i kom pasë dy maqina, pësë jem në alë të përnu, edhe kom pasë një drase maj men, o kur që e qitë qa përmi ka oqë, gjatë ditës edhe shfrydzojsha si tavullin edhe kom pas një shteker që e ndrojsha maqinën hekurin dhoma shumë ngusht po më pëlqejke me punu se shumë pëngojke mu isha me shfrydzu shumë mirë hapsiren mas një kohë janë njëca me punu edhe u dasht me liru banesën prej cimerave do me thonë me shfrydzu komplet banesën për me punuon. Tash, fillova punës, po nuk është që kesh punë qatë shumë, edhe une më isha me majtë vetën, më isha me bodë diska. Une isha kreative edhe kesha ide shumë, po isha tipike artiste, e as pak business woman. Zdisha qysh duhet mu trajtu, qysh duhet mu bo reklam, qysh duhet me bo marketing punës tënde, kum pas shumë munges të asoj pjese, edhe pasha që diçka nuk është të funksionu në regull, diçka është ty mungu e lesit. Tash, nuk punoj isha në drejtimin e marketingut, vazhdoj isha me punu hala në punën kreative. Kom pas shumë fustana, shumë vepra artistike që kom ujtë mi pa në përbanes, për që nuk kam ujtë mushit as njona, se ato jenë kohën veshje skenike, veshje abstrakte, qës nuk i duhet dikujt me pas në dolap, veç nëse është artiste edhe do me shfrydzu për me një videoklip ose një event caktum. Filova mu dëshpru, filova me menu që, okej, unë jam e mirë për punën që e bëjë, edhe unë e besoj shumë vete, edhe unë e di që muj me qu me një pikë shumë të naltë, po qësh unë e muj me bindë njerës që unë e muj me bodë diçka. Kom pas 20 vjetë ose 21 vjetë, o kom pjesë që kom pas problem këtë pjesën e marketingut, që nuk e kom ditë fakt që marketingu është pjesa që mund duhet për me që përthy. Edhe gjithë dhe tash filloj këtu më shtu pak, ajë depresioni, jetë isha vetë, vazhdo isha me bo prap veshje artistike, me bo skica, pjesa kreative u zhvilloj këtë gjithë dhe të ma shumë, po komerciale as pak. Dhe me thonë, me pare, nuk i kesha punë të mirë heqë, tash, hajde, halam i ljuj babit, babi veç më kështu, në në maqinat t'i kom botë, diri që të t'kom pru, qysh me dëshpru babin. Qfar fati, kur unë menoj që fashion design i kom u ku një andre jamja gjithmonë, edhe unë e menoj që duna me hik dorë për kësaj pjese, duhet me registru një fakultet tjetër, ku kom e pas një orar të punës, edhe kom e kry punën tam që kom më afru një rogë mujore që pjesa financiare s'ka më kuën problem. Me shumë dhimbje, dashta me marrë një vendim t'il, me shumë depresion, me një fazë shumë të keqe njëtë,
kësha mujtë me thonë që kom paza e vetme që unë e kom përjetu më skeqte. Rastësisht më thirë Dafina Zëqiri në telefon. Dafina më njëfke prej kur kam qenë asistente më For ID. Edhe më thirë, edhe Dafina si Dafina, ku jeni mërë jo që sa jëmë t'ju lipë? Hajde thash po takona me Dafinën edhe pe... Faktikisht unë kome menova që është të më thirë veç për me ndimu rrath stylingut për një klip edhe qa që puna jam edhe kryteli. Thash, okej, okay, ajde në qa pe kry se Dafina, qysh mundet njeri mi thonë Dafina si jëmë të dashtë me lëmë fashion designin, a kreti dina kush është Dafina edhe qëfa rëndësi e ka. Okej, okay, thash veç pe kry dhe spotin e Dafina se isha e unë të me vesh një herë njëtë, do isha me vesh një herë. Pe kryna thash spotin e Dafinës edhe pe po he ki dorën e pe fashion designit për regjistrej në fakultet tjetër është profesion që mu nuk më vjen të ardhën a dhe së muj me jetu. Nuk muj me jetu veç të jep artë. Në thire, ma e pështira e stylingut ka qenë që ejte ka qenë kur jem taku me Dafinën edhe më tha që unë e nesër njës në herët për ulqenë. Kam koncert edhe këthena të hanën drejtë në set. Tash u vyke une me menu, me realizu, pa prova, edhe me qenë gjithë shka gati se të hanën ajo vike direkt në set. Pak shumë stres për mu. Po si gjithmon, as edhe herën e parë nuk më ka jep stres, as më ka bo presion, se më ka ndimu me besimin që e ka pas të unë. Fakti që ajo mu po ma lenë dorë krejt ideën e spotit edhe nuk është këtu asë për prova, që ajo mu mjep ke vullnet edhe motiv që me bo matë mire në mundshme, se është Dafina dhe po ma lenë spotin dorë edhe po më thotë që është spot shumë i mirë, shumë i rëndëseshëm, duhet me qenë gjithë shka bukër më dorë. Unë e prej fakultetit e kesha veç, isha e trajnume që me nejtë të natër me punu shumë edhe gjithmonë e kom pasë që puna duhet më kry në datë, në kodë caktume, s'ka lidhe aske hongër, aske pi, aske plajtë. Ajo kom pjesa mas pakti që kom menu. Kom kry stylingon e bona. Të hanën dëllum set, gjithë shka ish bukër, gjithë shka ish qysh ajo ka dashtë, gjithë shka u doke mirë. Më erën si është me ajsh që s'pat nevoj kur gjo asë më ngushtu, asë më zgjënu, gjithë shka ishtë taman. Edhe kur e pash sa shumë u knash edhe Dafina, unë e kesh njëri ma i lumë të në botë. Do me thonë qaj o konë spoti, ku unë e konë menu që është i fundit për mu që jëmë të e bo, a faktikesh nuk e më konë të e di që ka qeni pari. Edhe që aty ja ka një dhe gjithë shka vandej. Kur ka ndalë fotografit e para në Facebook që e konë vesh Dafinën, kur ka ndalë videoklipe, kam fillu kërkesat me qenë të hatashme, me qenë shumë të mdhaja. Kam fillu njerës me më shkru në stop, kam fillu me bo porësia, ma ne e fillova koleksionin e pare bona. U munova pak me komercializu, munova me bo pak ma shets, edhe ma shumë që veshët, me hekat, sigurisht e pjesën kreative, gjithmonë artistike e kom përdorë, po në detaje ma të buta, jo në ekstrem qysh punojsha ma herët. Fillu më shqit fëstanat. Dafina i shumë e ljumë tërë me mu. Dafina e besoj kë punën temë edhe një për pjesët që asaj pëlqejke mas shumë të esh që nuk i merë shako, nuk ishtë nevoja dhe dhe tërë marën prova. Fëstanat Dafinës më shenë mi u kry edhe pa prova. Më rëndësi është me diskutu idén edhe ma e mira u konë që e kemi pas gjuhën e njëtë për fashion. Dëshirat e njëta, idejt e njëta, edhe në këtë pjesën për fashion mu i me thonë që 7 vjetë bashk edhe ka arë si një angel në pjesën më të fështirë tjetës tam, edhe për që ata e kom shumë për zemër, edhe është njeri më i rëndësishëm për biznesin tam, edhe mas ku me ditë sa vjetë, qka Dafina është prap angeli e lesit, se më kalion me hek dorë pjo andrës, edhe ka ndimu që e ka ndimu që me këthy lijën prap,
me punu edhe me ditë që ja vlenë edhe njerës të munën me pa edhe me harën pikën ku jam sëtë. Se të kisha hek dorë atëherë, sëtë nuk isha këto. Kështu që për që ata dhe jonë falemderu se shumë edhe gjdo herë, në gjdo arritje temën, une e falemderoj edhe ku me ditë sa ndzohë nuk onë, kur ajo e ka një videoklip ose e ka një event, është e para, ajo është prioritet e ma ne i fillojnë punë tjera më kry. Tash, asaj i pëlqejke pjesa që une po muj me vesh pa e kry prova edhe normal që mboni official stiliste e vetja. Regulisht në gjdo videoklip, në gjdo edhe pse ka pas momente kur ka në 4 mas dite edhe më ka thonë linë 8 sonë të jam me një event që apo bojna. Po, Lia, super, e shvejt, që e shemsu me qysh ka herë me punu shvejt, i realizoj shumë. Ka pas natë kur vike dhe ajo, rike të natën me mua dhe qep shumë dyjat në dorë bashkë edhe i kry shumë veshjet. Mande filloj më rritë puna shumë. Banesa jam nuk e përbaloj ke kapaciteten. Dashtë më marë punëtorë, edhe pse deri frekë, unë e gjithmonë ku menu që kretë punë, duna me kryu në vetë. Kërë jam fustanat më të fështirë, duna me ullë me kepu në vetë. Kërë jam fustanat më të ndishëm, duna me preju në vetë. Shnita, duna me nëzeru në vetë. Materialet kërkush ma mirë, se unë nuk dinë me zgjedhë. Më taku me klienta, prapë ku menu që vishë unë e di me bo. Edhe telefon punës, menoj që vishë unë e di mu lajmru. Që kjo pjesë o konë që mu më ka shkaktu shumë stres, edhe me shëndet më ndej, kom fillu më smuni mirë, edhe s'ko mujtë më konë shumë produktive. Se o konë shumë ngarkes për me mërimi kap krit pikat, më të fështira më kujdes vetë. E s'mut në kontrolë. Gjithë që kam biznes temin, u vyke më konë e kontrolu me prej meje. Se për ndryshe, menoj isha që të dështënë. Se veç unë e disha sa e kom pas fështirë edhe sa e pa mundur o konë më konë venin ku jam. Edhe u tëtë që që një gabim i vogële dikujt mundet me ma hup krejt mundin që e kom pas, edhe u më nëjësha me kry me realizu krejt vetë. Mandej u dasht me marë studion me një vend tjetër, me një hapsirë matë madhe, me marë maqina ekstra, me marë punëtore ekstra, me fillu me nda punën. Gjithmon të e kontroluën, edhe atë pjesën e fështirë të e bovet, po barëm do punë matë vogla, më nëjësha mja ullon edhe tjere. Kom vazhdu punën, kam vazhdu produksionët me më firë, kom qenë bashkëpunëtore jashtë me kretë produksionët, kjo të regonë që kom punu dhe me kretë artistat. Do më thonë kom punu me ko një periudhë ku kretë spotët që jënë bo, jënë konë Starling Lia Stubla. Kom qenë bashkëpunëtore jashtë në Intermedias, e Ashës, e Pullës, Max Production kom punu. E di, së më kujtohet edhe në një kretë që jënë konë. Gjdo ditë jena konë set në ndame, në gjirime, deri sa u lodha shumë, se merë ke ko qëtë shumë pjesë e gjirimeve, sa ishë e pa mundon, me mujtë unë me kryu veshje për klienta, për me shqit, se tash filloj me më pëlqy kjo pjesë a kur i pasha njerës të veshë në Lia Stubla. Më pëlqej ke ma shumë se veshë ato veshjet artistike që i kom bo dikur. Oshë ndjenë shumë e mirë kur ti del në rrugë, si tash për shambull që më dodhë, sa herë që dalë me pi një kafe ose me hungër drekë, unë i shofë shumë qika të më kalu me palta Lia Stubla. Ajo është ndjenja me e mira në botë, për dikon që e dënë këtë punë. Edhe që ajo ma ne më ka shtyu që duhet, sigurisht që më ka shtyu edhe pjesa financiare, se është shumë mirë kur ti e shetë që po mund është me majtë vetën prej andrës tane, edhe të e bo punën që ti e dënë mas shumëti, po mund është edhe me mi pagu faturat, që ajo është sani ma e mire që mundët me të ndodhë. Se shumica e njerëzve mundën me bo një punë si unë që kom dasht me bo, veç për me pagu fatura në funditës, jo pse kom dasht shumë, kështu kur kombinohen dyat bashk, është ma e mira. Edhe filloj puna veç më rritë, fillun produksionët, fillun artistat, a e fitun Best Stylingun, 2 vjetë radhas me Dafinën. Tash, kur fitohet njerë Best Stylingu, viti që vjenë, kërkesat për videoklipe janë shumë të mdoja, ma ne.
kur fitota dhe vitin e dytë, vitin tjetër, me njëherë prap bestellingu, prap kërkesat janë halomat në dhoja, edhe vendosëm që këtë pjesën me artista, erdhëm e një pikë që duhet në ashtaj me nalë pjesën e gjirimëve, për arsye që merë kërë shumë kohë. U fokusu ma tepër në veshjet gatshme, fillu me zhvillu brendin LSX Fashion Away. Më i men për hirtë pari kemi që u 10 fustona, edhe kur o shqit një, shumë jena gëzu këtë studio. A, në u ka shqit një fustan Fashion Away, shumë happy. Ta që kena pru Fashion Away-n që i qojna me koleksione gjdo javë, edhe mujna me thonë që stok kena dikun 3-400 fustana që janë. Dhe me thonë, prej 10 fustanave ja ka njës gjithë shka. Kemi punu atë pjesën e fështirë si cëla punë ka. Si cëla punë nuk është e letë, me mri kur gjo, krejtë e dina, po që ajo dashnija e madhe kër e ki për punë, një mënë mi kalu krejtë pengesat. Edhe kur gjo nuk ka që mundet me të nalë për mësë me që uderin fund. Kom pas kriza interesant më ndej, kur nuk kom dit me menagju. Unë problemin kryesore kom pas që s'kom dit me menagju si biznes. Kom dit me kriju, kom dit me bo senet bukra, po s'kom dit me menagju as me staff, as me pun, as me marketing. S'kom dit me menagju pjesën kur shumë o rritë puna, a që ajo kënë stresi maj madhe, kur nuk kam jaftu me nejtë një natë qutë pa hungër pa pi, edhe prapë s'kom rri me kry, që ajo kënë diska wow, e qëtash qa bëj, si gjithmonë e kënë pasë oke e rritë o natën edhe e kry. S'po kryët, as që atëherë se ka shumë punë, qa duhet me bo? Duhet me rritë stafin, duhet me rritë stafin, edhe duhet me pas krytë me radë, për me mujtë me ditë me kontrolu. Po, o dashtë me përjetu për me ditë me kontrolu sëtë. Që është shumë më rëndësi. S'kemi mujtë me... Kur kam fillu rritjet, kur kam fillu shqitjet e mdoja në Fashion Away, kam fillu kërkesat e mdoja të klientëve në punë të ri, do me thonë sigurisht që o dashtë një pik me hek dorën, ose e mvy gjirimet, ose Fashion Away-a, ose përësijat, se o kone pa mundëm për një qikë të rejë me mujtë me mri krejtë që ato obligime. Kom fillu ma ne edhe punën si profesoresh në Design Factory. Është shumë e mirë se veç shkolla ku ti e ke kryt një matematikë. Edhe edhe në se sa e kone mirë. Edhe për që ata kanë fillimisht, unë nuk jam një gati me qenë asë profesoresh edhe kom thunë që është pak e qëndeqme, se unë jam pak e re edhe si jam një shumë gati për me jetë mësim. Po ata kam pas besim shumë mu dhe më kam thunë që ti mund është me të regu mas mirë ti, se që është bëhet. Nuk e komësu me letra, komësu të e përjetu si cilin të thëmë. Edhe tash që 3 vjetë që japim sem në fakultet, e kom pa që për një me kom që a ju pregoj shumë studenta dhe kom që a ju mësoj shumë. Edhe më bje mirë që gjithë mund kom pas praktikante në studio, cilat jënë sukseshme, kom studenta, cilat jënë sukseshme. Kjo më bënë si profesoresh e mirë, me thunë. Se cilën punë që e ko marë, e ko mbu me përkushtimin më të madhe. Se se cila punë në lidhë me dashnin tam për mundë. Kështë që e ko mjatë maksimumin, edhe nuk kom ka dëshpëru asë njëherë dheri tash. Prej momentit parë, kur kom vendosë që mësë me leonë edhe me vazhdu andrën tam, s'kom pas asë një krizë tjetër që ashtë të madhe, sa më ka qitë në qatë pikën a duna me leonë. Gjithë shka është që o kalu, ka pas pjesë të fështira, po gjithmonë një në konë ato pjesë të punës janë që është shumë normalë si cila puni ka.
problemi më i madhe që kam ujtë më konë është që ajo që o rritë puna shumë edhe s'kom ditë që shme ragu, s'kom ditë që a me bo që shme kry kërkesat e klientve. Tash e kemi rritë studion shumë a shumë se që shme ka qenë. Tash e kemi rritë, e kemi zhvillu dhe brendin, Elastic Fashion AVE e kemi pru me një pikë shumë të mirë. Vazhdojmë konë stilistja e Tafina Zëqirit me shumë dashuri. Edhe non-stop e bëj atë punë. Lia Stubla si brand po zhvillohet edhe po rritët gjithë dite ma shumë. Tash e kom kontrol gjithë shka, po nuk e bëj gjithë shka unë e vetë. Tash muj me kontrolu, jo ma e qetë, muj nuk kom e nga me ble materiale, nuk kom e nga mu lajmë në telefon të punës, nuk kom u ullë me kip se një fustanë shumë i fështirë, s'kom u gutë me prejnë materiale se është indishëm. Se si cili njeri që e bën punën e vetë, këto është profesionist, edhe unë i besoj. Edhe tash ka po folje edhe më boni mirë krejt kjo histori, me kujtu edhe një herë si qërshja kam njësë. Kur vi më në gjesë edhe e hape studion, unë jo mjeri ma i lumë të në botë, kur e shoj që kom ri me pru vetën pikën ku unë e kom dash gjithë edhe kom menu që kom e qenë e pa areqme. Kur vi më në gjesë edhe e shoj që unë e kom realizu andrën teme dhe unë e jom që aty ku unë e kom venin edhe që aty ku unë kom dasht edhe kom luftu edhe ku kom menu që kom kunë shumë e pa mundën mu bo, jëm është në djenja më e mira më bot edhe kur gjo njët nuk të bën kur gjo njët nuk të shqetson më shumë nuk të shqetson më kur e den edhe shë vetën ku je